Prononcimeve të deputetit Kurti, nuk vlerësoj që as kam nevojë më të komentoj, për faktin që ne kemi parashtruar kallëzim penal ndaj tij, sepse mënyra se si ai vazhdon të shkojë në qeveri, të shfrytëzojë mjetet e qeverisë, të marrë veprime të kundërlidhshme, e bën plotësisht të padenj që ta komentoj. Kjo nuk ka të bëjë me individin në fjalë, ka të bëjë me institucionin dhe mendoj që para së gjithash, para se të shohemi në terma individual të trajtimit, sepse unë kam parasysh që jo secili ka bindje të njëjtë, por ne po flasim për institucion, nuk po flasim për individ. Ai duhet ta liroj atë pozicion ku e ka, ose t'ja kaloj një ushtruesi detyrës detyrat që i ka, ose të heq dorë nga e drejta e tij për deputet. Nuk mund t'i bëj të dyja. Dhe një çështje tjetër, për fund, se s'po e di nëse ka me mu. Edhe në çështje tjetër për fond, ka parti politike të cilat kanë deklaruar që do të votojnë kandidat të tjerë të lëvizjes vendosje. Ky është kompromisi politik. Kjo është marrëveshja politike. Nëse ti dëshiron ta zgjedhësh kryetarin e kuvendit që ta nisësh orën demokratike, shko urdhëro te ato parti politike që të kanë ofruar madje edhe emra. Testojt ashtu ata. Pse po kërkon të testojnë ty? Testojt ti ata. Ta shohësh nëse kanë të mirëqenë propozimin për 2 kandidate gra madje. Që të mos nisim në ato diskutime që dim bëhemi bajat një farë gjetje të fajt tek gjinia. Jo, asnjëherë nuk ka qenë çështje gjinore.